Në ti, Kryeministri ditë e djeshme, ju drejtua shqiptarve, sigurisht emigrantëve diasporës që jetojnë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, duke i kërkuar që të investojnë kursimet e tyre në vendlindje pasi do të kenë mbështetjen e kryeministrit, mbështetjen e qeverisë. Pyetja është drejt për drejt, ju jep siguri kjo Shqipëri për të investuar kursimet, ju jep siguri Rama për të cilë kursimet tuaja dhe të jep një qeverisë Rama këtu për të investuar? Shiko, unë nuk do të zgjatem, por unë jam edukuar në Shqipëri, okay? Unë kam pas të ardhmën time në Shqipëri, por pasiguria e jetës dhe pasiguria e të ardhmës time, edhe tashmë pasiguria e investimit, fillimisht më largoi nga Shqipëria dhe tani më pengon që të kthehem dhe të investoj në Shqipëri. Kam dëshirë, por është e pamundur me këtë si pasiguri të jetës dhe të investimit në Shqipëri. Por Rama nuk ka çfarë ofron shqiptarëve të Amerikës. Ne kemi gjithçka këtu. Ne nuk na mungon asgjë. Nuk e kuptoj pse Rama vjen të na ofrojë, të na bëjë oferta që ne i refuzojmë dhe nuk i duam fare. Ne jemi këtu. Ne duam një Shqipëri më të mirë se ç'është. Duam që ndoshta në dekadat e ardhshme Shqipëria të jetë si Amerika, që ne të kthehemi të jetojmë atje. Atje kena rrit trupin, atje kena të afërmit dhe jetojmë me zemër me Shqipërinë.